Një moment historik për gratë, e cilësoi Hillary Clinton sigurimin e kandidimit të saj për presidentet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Duke e vendosur këtë arritje në kontekstin e lëvizjes së grave për të drejtat e tyre, ish-sekretaria e shtetit përdori një metaforë për parambështetësve. Ajo tha se tashmë është thyer çatia e qelq që hap mundësitë për femrat. Tonight's victory is not about one person. It belongs to generations. Faljush, ne vendosëm një gur themeli. Fitoria nuk i përket vetëm një personi, por një gjenerate grashe burrash që janë përpjekur dhe kanë sakrifikuar për ta bërë të mundur këtë moment. Clinton bëhet kandidatja e parë femër në historinë amerikane që siguron kandidimin nga një parti e madhe. Në 6 shtetet e fundit ku u votua të martën, Clinton fitoi Dakotën e Jugut dhe New Mexico, e pret fitoren në Kaliforni. Rivali i saj Bernie Sanders fitoi në Montana dhe në Dakotën e Veriut. Ndonëse Clinton ka siguruar numrin e nevojshëm të delegatëve, Sanders ka premtuar të vazhdojë luftën.